të nderuar qytetar, po bëhen tashmë 4 javë nga arrestimet e drejtorëve Hajdut të Bashkisë Tiranë për mega aferën korruptive të kompanisë 5D Konstruksion. Hetimet faktuan atë çka kemi kallëzuar një vit më parë se si korrupsionin Bashkinë e Tiranës, tashmë nga norma 20, 30 apo 40% ka kaluar në masën 100%. 45 tendera me vlerë 28 milion euro dhe 3 leje ndërtimi janë ajo që ne faktuam me dokumenta dhe prova të pamohueshme për këtë grup të strukturuar kriminal. Spak dhe në këtë rast prokurori Klodian Braho, duke se janë mjaftuar vetëm me arrestimin e Mariglen Qatos dhe Redi Mollës, duke kursyer për të disatën herë kreun e kësaj organizate kriminale, si dhe pronarin faktik të inceneratorit të Tiranës, Erjon Veliaj. Nga kjo foltore, prej më shumë se 7 muajsh, kam bërë publike dokumentacionin që e lidh në mënyrë të drejt për drejt Erjon Veliajn me inceneratorin e Tiranës. Nga kjo foltore, kam publikuar komunikime telefonike dhe e-maile që lidhin në mënyrë të drejt për drejt Erjon Veliajn me inceneratorin e Tiranës. Nga kjo foltore, kam bërë publike shkresën e zëvëndës kryeministres Belinda Balluku, që e shkruante e zezë mbi të bardhë se Erjon Veliaj është përgjegjës direkt për blokimin e njësisë zbatimit projektit, për të cilin do të mbante ai përgjegjësi për dëmin që po i shkaktonte palës shtet. Nga kjo foltore, u kam dërguar prokurorëve të SPAK intervistën e ish zëvëndës kryeministrit Arben Ametaj, ku e akuzonte direkt Erjon Veliajn se është pronari faktik i inceneratorit të Tiranës. Ndërkohë këto 4 javë kemi patur mundësi të lexojmë të gjithë dosjen e kompanisë 5D, ku punonjësit shprehen hapur se pronar në hotelin e kësaj kompanie është Lali. E Lali të veçpalur sot në Shqipëri ka vetëm një, ai është Erjon Veliaj. I rendita të gjitha këto fakte pasi ende sot nga SPAK nuk ka asnjë veprim për të sekuestruar asetet dhe paratë e kompanisë së inceneratorit të Tiranës, por më flagrant është fakti se ende pas një muaji nuk kemi asnjë bllokim të aseteve të kompanisë së 5 drejtorëve. Administratori Nestor Muhamet Lari është i lirë dhe asetet e llogaritë bankare vazhdojnë të jenë të pasekuestruara. E gjitha kjo në fakt është një drejtësi me regji, ku arrestojmë disa drejtorë që mbajnë burgun për shefin dhe paratë e pronarit faktik Erjon Veliaj nuk guxojnë të preken. I bëjmë thirrje SPAK se hetime boshe për të arrestuar disa drejtorë, hajdut banal që i kanë shërbyer shefit për të vjedhur dhjetra e qindra milion euro, nuk mund të quhen drejtësi. Sot, jo nesër, por sot, duhet bllokohen të gjitha asetet e kompanisë 5D, të Redi Mollës, të Mariglen Qatos, Nestor Muhamet Larit dhe të çdo individi tjetër të përfshirë duke mos harruar një lloj, si në dosjen e inceneratorëve, kreun e grupit të strukturuar kriminal 5D, Erjon Veliaj. Të nderuar qytetar, opozita është e angazhuar të mbaj premtimin e dhënë për të bërë transparencë për bandën kriminale të Bashkisë Tiranë ndaj ditët mbim. Do të kemi të tjera dokumente tronditëse për korrupsionin dhe hajduturinë e kësaj bande famoze. Shtetasi Erjon Veliaj do të jap llogari për çdo vjedhje apo abuzim që i ka bërë Tiranës, duke mos harruar kurr as vdekjen e Ardit Gjoklajt, as shembjen e teatrit kombëtar, as vjedhjen e taksave të kryeqytetasve, e ta harroj ai se ka SPAK apo ndërkombëtar që mund t'i dalë zot. Gjej rastin sërish të ftoj qytetarët e Tiranës të mblidhemi në protestën e radhës përpara bashkisë më të korruptuar në Europë, ditën e premte, në datë 26 prill, ora 11, për ta çliruar Tiranën nga një bandit i cili do të mbahet mend si hajduti më i madh i këtij vendi. O sot, o kur. Ju faleminderit.